Do të zhvillojmë një bisedë me kryetarin e shoqatës së pacientëve të Kosovës, zotin Besim Kodra, për të parë se si e shohin pacientët grevën e mantelbardhëve. Përshëndetje, zoti Kodra. Përshëndetje për ju. Atër, na thuaj, si e vlerësoni ju fillimin e grevës? Mantelbardhët sot nuk kanë punuar për 8 orë, mirë po kanë kërcënuar se do të shkojnë në grevë të tërsishme. Si e vlerësoni ju këtë, çfarë do të pësojnë pacientët? Në fakt, për neve është shqetësuese greva që është mbajtur më herët, që po mbahet aktualisht, ose që pretendohet të mbahet më tutje, për faktin se pacientët po mbesin pa shërbim shëndetësor, e ata janë të fundit të cilët kanë falë gjithë këtë fush betej e cila po zhvillohet mes sindikatat dhe qeverisë. Unë konsideroj se sindikatat duhet të zgjedhin format të tjera për të realizuar qëllimet e veta dhe të mos e përdorin pacientit si mesh për top për të arritur qëllimet që i kanë. Kjo është e para se po dëmtohen pacientët dhe mandej e dyta është që ata po bartën në institucionet private shëndetësore për të realizuar nevojat e veta dhe ose për të, si më thamë, për të qëndruar në shtëpi dhe për të duruar dhimbje, që është diçka më pakëndshme. Ne edhe përmes një komunikate kemi bërë thirrje qeverisë që po, pagat e stafi shëndetësor janë të ulta, këto dim gjithë. Mirë, por nuk janë problemi i parë i cili do zgjidhen në sistemin shëndetësor. Pa marrë parasysh sa do të jetë paga, nëse profesionisti shëndetësor nuk ka kushte punës, ai nuk do të na jap cilësitë mirë të shërbimit ne. Prandaj ne konsiderojmë se sistemi shëndetësor duhet të reformohet e pas reformimit të rriten edhe pagat edhe të përmirësohen kushtet si në ofrim të shërbimit, si në marrë të shërbimit nga ana neve pacientëve. Po, zoti Kodra, çfarë mjete sindikale tjera mund të përdorin mjekët për të arritur qëllimet e tyre? Thatë që u bëni thirrje të përdorin mënyra tjera. Po, e para unë po besoj që kanë provu me dialog, domethënë social, në qoftë se nuk dhez, është domethënë opsioni tjetër të përdoren, si më thonë, protestat, po jo të ndalen shërbime, sepse pacientët vujnë për to, kanë vujtur edhe gjatë kohës sa kanë qenë shërbime shëndetësore të ndërprera. Merrni me mend listat e pritjes janë mbi 4 vite për shërbime të caktuara dhe kjo tash shtohet edhe një grevë nga ana e personelit shëndetësor, kjo si më thon është e patolojshme, si më thon ka një rrezik edhe me prish pasën sociale të pacientëve. Kjo do të kemi revoltë të madhe e cila padyshim është diçka që është shkaktuar nga mosmarrja e shërbimeve ose mos realizimi nevojës elementare për me marrë shëndet. Çfarë mund të bëjnë pacientët? Çfarë kanë në dorë pacientët të bëjnë kur nuk marrin shërbimin mjekësor? Faktikisht, përveç se të shprehin revoltën aty për aty, e ndoshta edhe të konfrontohen me stafin shëndetësor që nuk është gjëja e duhur, unë nuk mendoj se mund të bëjnë diçka. Është problemi që pacientët shumë me zërë reagojnë, për shkak se ata problemi primare kanë shëndetin dhe jo, si më thonë, ato luften me qeverinë. Edhe si më thonë, si pacient janë të kufizuar nga organizimi për të bërë një protestë ose një diçka tjetër e cila do të realizojnë të interesat e përgjithshme të tyre. Mirë, faleminderit shumë për këtë lidhje, zoti Kodra. Gjithsesi, edhe diçka për fond, prapo ali teksoj, ne konsiderojmë se duhet të rritet vlera e punës e mjekut, jo mjekut. Si më thonë, ne do të fillojmë të mendojmë të paguajmë punën e mjekut, jo mjekum pëse është mjek. Edhe kjo do të knash të interesat edhe të personelit shëndetësor, pa dyshim atyre të cilët punojnë, edhe neve pacient të cilët marim shërbime. Gjithsesi urojmë që pacientët mos pësojnë nga gjithë kjo krizë dhe kjo kërcnim i mantelbardhëve që kanë thënë që përveç se 8 orë si që ndodhi sot, nga java ardhshme mund të vazhdojnë me masa më të ashpra sindikale. Faleminderit zoti Kodra. Vazhdojmë edhe me një informacion, janë ndezur dritat portokalli në bibliotekë.